Gjeniçani, vendi ku gjithnjë ka sunduar shpirti islam. Në këtë vend të vogël të globit, nga minaret e larta çdo ditë rrejt e zani, era iftarit që shëtit rrugve të vendit, fëmijët e shumë që lozin në hijen e drunjve, janë begatia dhe bukuria më e madhe tani në muajin e Ramazanit. Një ndër shtyllat më vitale të fesë islam është agjerimi. Agjerimi ishte dhe ngeli obligim fundamental tek të gjithë shpallet e mëparshme, edhe e Kuranit famlart në cilin Allahu i lartësuar thot: O ju që besuat, agjerimi ju është bërë obligim, sigur që ishte obligim edhe i atyre që ishin para jush, kështu që të bëheni të devotshëm. Njeriu, gjatë vitit sipas dëshirës së tij, ja rregullon vetes një program jete. Prandaj në muajin e agjerimit, programet personale nuk vijnë në shprehje, por respektohet një parim universal i sistematizuar nga krijuesi i njerëzit dhe universit. Ky program fillon me ngritjen në syfyr, pas mesit të natës që të hajë diç, e që mund të realizohet me së paku një fyt ujë. E për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Syfiri është begati, andaj mos e braktisni atë së paku me një fyt ujë, se vërtet Allahu xhelleshanuhu mëshiron dhe engjujt kërkojnë falje për ata që janë ngritur në syfyr. Ai sallallahu alaihi wasallam gjithashtu na porosit: Zgjohuni në syfyr, sepse në syfyr ka bereqet. As-salatu khayrun min an-nawm. As-salatu khayrun min an-nawm. Hayya 'alas-salati, hayya 'alas-salah. Hayya 'alal-falah, hayya 'alal-falah. Kjo xhami mban emrin e Ataullah Efendi Kurtishi, e këtij veprimtari të madh, të këtij dietari nga Sudenishani, i cili ngado që shkoi la gjurmë të pashlyeshme, e sidomos me krye veprën e tij, hapjen e medreses Medah, nga cila dolën hoxhallar të cilët në fund u treguan kyç për ruajtjen e identitetit fetar dhe kombëtar në këto troje. Fillimi i mirë është gjysma e punës, apo dita shihet që në mëngjes, thon disa proverba të njohura popullore. O besimtar, vërtet namazi i sabahut ka vlera. Vërtet, lutja e agimit është e përcjellur. Shpërblimi është i madh të falësh namazin e sabahut pasi ke ngrënë syfyr, pra ibadetin e ke përqafuar me ibadet. O ti agjerues dhe falësi namazit e sabahut, ti morë shpërblimin pa dyshim se filove ditën tënde me falëndërim dhe adhurim ndaj Allahut. Çdo kund në botë ku jetojnë muslimanët, krijohet, jetësohet dhe vetvetiu imponohet një program jetese në Ramazan. Por në disa vende, agjerimi Ramazanit si urdhër i Allahut praktikohet dhe përjetësohet me më shumë përkushtueshmëri. Pa dyshim se njëri nga këto vende është Studenishani, i cili qëndron si perl dhe thesari pashterur, se çdo ditë më tepër kultivohen vlerat njerëzore, në përgjithësi dhe ato fetare në veçanti. Aty ku Ramazani është i paharrueshëm, ku iftarët janë përplot me mysafir, ku syfyrët janë plot begati, ku punohet me gjithë knaqësi. Aty lexohet Kur'an pa ndërprerje, aty falen namazet në kohë dhe me përqendrim maksimal. Aty jeni me vëmendje të vazhdueshme në adhurim gjatë gjithë neteve të Ramazanit. E gjithë kjo përjetohet aty, po pikërisht aty, në Studenishan, në diamantin e Unazës së Shkupit.
Mektebi është tipi më i ulët i shkollave fetare islame për fëmijë, djem dhe vajza. Ato hapen në qytete, fshatra, me qëllim që fëmijët musliman të edukohen në frymën fetare. Zakonisht janë të vendosura në xhami, por edhe jashtë saj. Në mektebe mësohet leximi i Kur'anit, shkrimi arab, ilmi hali, pra diturit themelore për shkencët islame, e diku diku edhe libra të tjerë fetar. Studeniçan ka 11 mektebe me mbi 550 talebe në zënës që mësojnë Kur'anin. Çdo vit prej tyre rreth 100 mësojnë ta lexojnë Kur'anin, ndërsa çdo vit këto mektebe nxjerrin nga 2, 3 apo 4 hafiz të Kur'anit. Mësimi i Kur'anit në këto mektebe fillon që nga mosha 8 vjeçare, gjithsesi që nga klasa e dytë. Por sipas dëshirës dhe vullnetit, ka edhe të tillë që fillojnë edhe shumë më herët. Në për mektebet tona gjithashtu mësojnë edhe këngë fetare, respektivisht ilahi. Anta nuru ma i feqëra, qita bata lusuri usura, rapuna aleke katëren, ja imam el ambijaj, anta fil ushtejni hajum, anta lil ajnejni dajum, anta amtel haubirijum, anta hadhum wasafijum. Ja Habibi, ja Muhammed, ja Resul, selam alejke, ja Nebi, selam alejke, salavatullah alejke. Nëse kërkohet identiteti studeniçanit, atëherë letër njoftimi ynë janë hafizlerët. Allahu fuqiplot ka krijuar sistem mbrojtës të Kur'anit fisnik. Të jesh hafiz, don të thot të jesh mbrojtës dhe ruajtës i fjales së shejt të krijuesit të gjithësis. Allahu të fuqiplot, me që kemi të bën me fjalen që është mrekulli e përhershme. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam thoshte, më i mirë për jush është ai që e mëson Kur'anin dhe u amuson të tjereve. Andaj pozita atyre që mësojnë Kur'anin dhe i atyre që u mësojnë të tjerëve është shumë e lartë dhe shpërblimin e saj vepre e bën vetëm krijuesi i gjithësisë, Allahu Xhelleshanuhu. Ndryshe, studeniçani ka mbi 100 hafizler dhe me këtë mban rekordin jo vetëm në Maqedoni, por rekord absolut edhe në Europë.
përveç këndimit të Kur'anit fiznik, hafizlerut ton me zërin e tyre të bukur këndojnë edhe ilahi. Sa rom të këndshme ke, Ramazan ti mirë se vjen. Sa rom të këndshme ke, Ramazan ti mirë se vjen. Studenishani ka tre xhami, dhe në të trija këto, pas namazit të ikindis, hoxhallarët i qirojnë dhe japin këshilla, të cilat përcillen me mjaft masovitet dhe përkujdesje. Gjatë Ramazanit në Studenishan, gjithashtu organizohen edhe ligjërata për femra në përxhamit tona, ku ligjëruese janë dietare dhe hafizet e shumta nga Studenishani, dhe me këto ligjërata arrihet të kompletohet e drejta pjesëmarrjes së barabart me nxënien e dijes së dobishme. Atmosfera e Ramazanit në Studenishan me të vërtetë është unike, me plot kuptimin e fjalës atmosfera Ramazani, ku të gjitha gjirojnë, ku të gjitha kafenet janë të mbyllura gjatë ditës, ku vërehet qartë për kushtimin e adhurim, ku gjithashtu agjërimi nuk paraqet pengesë apo barrë, por lehtësim dhe kënaqësi. Me pas një kënaqësi si sot si bashkohore sa luftohet Islami me këta mjetet informatike, prapë na duhet me kënë kënaqësi me rinin që po mbajnë, ama duhet me vazhdu me atë rrugën që Allah më shumë mbahet. Me Ramazanin, elhamdulillah, shumë me elmi të ka përse. Momentalisht, në imi të shku, ala ka e merë. Në Zotin në ndimon, ku ha merë në mba, bollë është flatë, me krasime për para, shtash shumë ma litu me bajtë Ramazan. Edhe për në ndërëm Zotin që i në shumë tri në përkrajmë. Se kjo nuk është tradit. Kjo sa tradit, po kjo në kusht elementar i fejës islam. Një kua ka kanë shumë mafështirë si ka dhe shumë të nga tërë më agjiru. Dhe kanë pas imanin qashtë fort, e kanë agjiru, kanë gjithë metodat se si ata për Ramazanit më shohen shumë rëndësia të mbëra. Kurse sot shumë letësime me qindra herë kemi ma shumë. Kemi frigjidera, kemi erkondisha, kemi kohat e lira, atë kohën që në duhet me së më unë zemë, i mujmë të hinë, fladit me i sënë. Bide se edhe se në më një fjarë, thuj që se diktëm që ja Ramazan, përve se një pjesët bugle të ursejës. Për tjera sene, shumë ma shumë të bëjë, këtë për të tërë në vetë tregu, se sa shiten pijet mejra, sënë dhe të ftohëtën me një kohë si kanë pasta. E sot është shumë thjesht një ri më u largu piksaj gjanë. Pse? Se s'ka përshka me u anku, s'ka me përshka të ankuat. Haja, ushqimi, shumë i me, i regull, me perime, me pime, me langë, me keqë. Koha e saktume, mjetët e ustimeve të mira, dhe më thonë, qëta është moment i knasirës më i miri, pëse që i në basë këndë në. Rinia e mëqme edhe e sotme. Sot Rinia ka shkuo shumë për para. Për e Ramazan, për para me hajvan ka shkuo gjina, mija. Ska pas asë me hangrë, asë me pijë. Sot këtë mira që i ka shkuo, shkonë, për Ramazan, po iftare bënë. Ka razni që tja ata ka, që ka më organizuar një iftare,
se cila ma mire ma mirë shumë, iftare bëhët mira. Se, më të kohë nuk ka pas ka shku pleqt kanë kore. S'kanë pas e, të thona, traktora që se punë, kanë shku këtë me dorë. Pisa abaterin dimë dhe atore, ka shku me drape, ka kore. Prapë Ramazanin e ka ditë si Ramazan. Gjamia si ishin di këtë gjamia, që këtë parkin që ka kemi që këtu, këtu o konë me këtjepi. Pa, mas pari o konë fura, bukët për para që ka kemë plikë. Bukët janë këtë fura o konë. Masa ne u bom me këtjepu bom, gjamia unik, e muaqme o konë 1936, u ka drejtë. Gjamia Atullah Hoxhës. Edhe jemi, sot edhe gjamia tjetër e ka, qatë jemen e ka. Me prishme nasi gjamia, që që rra zoti dikujna, u bon gjamia e rria. Rra zoti një pasuni disa shtatarve këtu, e. Jashta katunit nuk kemi dalën, krejt për që këtaj katun të bau kjo. U bon gjamia, po gjamia si me i thonë, me minare, me keqë kompletu e gjamia, u bon shumë e mirë. Kërë konë i ri Atullah Hoxha, janë konë 4 vlazë. Me gjë Shaban, me gjë Veç, me gjë Kurtish, Hoxha, të janë shku, dikon një jarë, kanë pas argi, kanë pas tanë, që që shumë maranë. E kanë pas mbil, kalamash. Atullah Hoxha konë për këtë vlazë dhe për majset. Edhe kërë kanë shti në rëmë, punoje kalamash, ajo konë i se, këtë i pari o pasko. Kërë ka arë ka fundin, me krije punën, arën me sos, edhe ki vlaj i tret i bijen, pa, thot, që bravo, thot, thot, të anë, thot, sre që që rendin, thot, që je lodhë, edhe i mërë shatën, i e bëzor, i fugën, edhe i vlaj i tret i thot, shkosh, edhe mos këthesh, ma, thot, hosh, bon. Gjësh muj rrej atje në Gërçk, gjësh muj kështu sa të lebet atje, që i bon atje i mlet ato, ato abitër, që të ka pa të shi gjinë, e kanë diktuar që njëri menqëm, ki, kërë e forka fjale, fjale këti, dishka shku ka përpare. Gjash muj, kërë banë ati, që di sa të lebe t'i banë. Në babëstem e në mëgjëstem, që i kanë kalëzohë, kërë për kalëzohë më gjënë vetë. Pi ati, i kanë thonë, hoxë, thotë, shka lipë, thotë ti që mos shkush ma të vend, thotë, ku i kanë. Thotë unë, thotë, ku marrë dhe këtë ilën, thotë, për me qurë, thotë, në shku, thotë, në vend tjena, në studri qanë, ku jam i lijë. E në ati, i thonë, pare, thotë, shka të lipi, gjithë lipi, me shpi, me këtë, thotë unë. عيّ على الفلاح
الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الله يلرسو ورثوت pastaj plotsojeni agjerimin deri në mbrëmje. Ndërsa i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka komentuar këtë ajet me ardhin e natës, ikjen e ditës dhe humbjen e rrumbullakt të diellit, në atë mënyrë që ja qetëson zemrën muslimanit pasues të rrugës së drejtë. Tri gjëra janë nga morali profetik: shpejtimi i iftarit, vonimi i syfirit dhe vendosja e dorës së djathtë mbi të majtën në namaz. Të solidarizohesh me besimtarët është mision kryesor i muajit të shejt Ramazanit. Mundohemi që të ushqejmë agjëruesin dhe çdo kënd tjetër që ka nevojë për ndihmë, gjë që tregon nivelin e lartë të solidaritetit që ekziston tek ne, ndërsa shpërblimin e madh e presim vetëm nga Krijuesi i gjithësisë. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam thotë: "Kush i bën iftar një agjëruesi, ai ka shpërblimin sikur ai që ka agjëruar, duke mos ia mangësuar nga shpërblimi agjëruesit asgjë." Darka iftarit pasohet me faljen e namazit të akşamit dhe më pas bëhen disa ligjërata nga më të ndryshmet. Pra në studion e Shan praktikohen bisedat fetare, ku shembujt e profetëve thirren për të shurbyer si model të jetesës së virtytshme në realizimin e projektit hyjnor të Allahut në jetën e çdo individi. Ky është studeni Çani, një kënd i vogël i botës së madhe, ku lindën emrat të mëdhej që i dhanë bukurinë këtij vendi dhe krenarinë gjithë popullit. Ky është studeni Çani, ku edhe për skaj sfidave të shumta, për rënimin e dinjitetit të këtij vendi të shtrejt, arriti ti të i kaloj e mbi të gjitha, arriti ta mbaj epitetin e pranuar gjërësisht, pishtar i edukimit fetar, si dhe vendi ku më së miri jetësohet Islami. Kur'an sana ye